kur në rrug mund ta kesh ndonjë plak, është i vorfën, mos e ofendo. Sa e thotë mund të jetë hëzri. Hëzri. I shenjt. Mund të jetë njëri i shenjt. Mund ta ketë shutë të Zoti. Shtaksini. Një figurë, një teolog, po një figurë e jashtëzakonshme patriotike kombëtare, shqiptare. Si arritët që ta sjerdhe deri tek ideja e nyjave për ta bërë, për ta shkruar si koncept, si ide? Zakonisht çdo krijues, brumosjen e parë ka në fëmijëri. Unë kam pas fatin që të kem prind dy, një nan dhe një bab, të cilët, edhe pse nga ana arsimore ishin analfabet, nga ana emocionale e shpirtërore ishin filozofët më të mëdhej që kam takuar në jetë. Dhe një prej tregimeve të vjetra që mbaj mendon që si fëmijë që nana më tregonte është të kesh kujdes me nanën, thonte kur në rrugë mund të takosh ndonjë plak, është i vorfën, mos e ofendo. Sa e thotë mund të jetë hëzri. Hëzri. I shenjt. Mund të jetë njëri i shenjt. Mund të këtë shutë të Zoti. Kërën, mund të quem edhe gjera mitologike që në kulturat e ndryshme. Dhe, kur fillova të lexoj, në shkollë, bla, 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 arritat e një figur tjetër që në shkollë mesme, e Hoxh Taksini. Një figur, një teolog, një figur e jashtëzakonshme patriotike kombëtare, shqiptare. Një njëri që ka bë, dhe me thënë, para Sami Frashit e Merat, dhe me thënë është njëri që mund të themi ne, nëse kemi këtë kuptimin fetar, themi Haxhi Baba e gjithë tjerëve, ose guru i gjithë tjerëve, po një njëri që gjithësi ishtë i lanë jashtë. Dhe unë bëra këtë sintesë, me këtë tregimin që kisha nga femeria, nga nana, dhe me këtë njohuri për një figurë tilë, dhe e ngjiza Ustajin, si personazh. Dhe më thënë një njeri që është si hëzri, që është bredh rrugëve, mbledh dhe hedhurina, mirë për një njeri që është ka forësën... Më interesant të di shumë se e kam parë, të pëse gjithmonë mbeturina vë drejtojt hedhurina, jo mbeturina? Po, se janë të hedhurë. Dhe më thënë, aja thotë të gjerat që nuk i përdoreni, hidhni nga dritarja, mos i mbani shpi, se ato janë shenjë, simboli një kohës të kaluar. Dhe koha e kaluar nuk thehet. Nuk thehet, për shkak se digjet, koha digjet. Dhe nuk thehet. Dhe ajo thot është shenjë e fukarallëkut. Ka të bëjë ma shumë me fukarallëkun shpirtëror. Dhe aji që mbledh hedhurina, në sens ka mbledh gjithë filozofin dhe dijen e gjithë botës, duke fillu nga librat e shenjtë, që janë tre librat kryesor, librat e shenjtë që për Ustajin, po edhe për mua janë njëti libër me tre kapitel, me tre botime. Dhe ai njeri ka forcën i vetmi t'i kundërvihet të keqes ose të ligës absolute, si që personifikohet në rolin në personajin e predikuesit të cilin e interpretoj fisi. Dhe për qëdine, në Tiranë shpërblyen edhe i miri edhe i keqit, si role. Dhe kjo ishtë ajo, mund të themi, bazamenti pre ku unë nisa. Mandej materiali është materje e gjallë, pas të vetë personajët të theqin. Edhe ke raste kur gjatë procesit shkrimit, kur unë duat në i personaj, filloj të urej, personalisht, edhe duat të largoj nga skena jo, e arina i, fetë. Dhe me thonë, është një proces i jashtëzakonshëm, të cilin unë, si aktor, kam qenë në fazën kur teksti ka qenë i përfunduar, edhe unë është dashtë pastaj si aktor të futëm në procesin, si themi në zakonisht që ka dashtë thotë autori. Pra të futëm në anglisht në themi background story, në tregimin, në biografin, kush është dhe pre ku vjena i personajji. Edhe tani në këtë fazë, unë kam pas prapë duhet të përmendi privilegjin, që si student, kam zhvillu një misi artistike me të madhin e skenës shqiptare i Strefë Begollin dhe me të madhin e penës shqiptare të Gjidervishin. Dhe me të kion, kishim përveç mitësi
personale, kishim edhe një bashkëpunim dhe një miqësi të madhe artistike. Dhe unë mund të them, isha i privilegjuar që unë kisha qasje në laboratorin e Tekiut. Unë kam qenë prezent për disa vepra të cilat i ka kriju Tekiu, kemi qenë bashkë. Dhe kur ka shkru drama Nesër nise me një parajs, kemi banu një muaj bashkë në një banes në Stockholm. E shfaqur bëhe në koprodukcion me Suedin, edhe kam pa gjatë gjithë kohës, i thonë, live, si punon dhe si funksionon të këtë dërvishi. Dhe mund të them që kjo është një ndër privilegjet më të mëdha që më ka mundësu Zoti mu, të kem qasje direkt në laboratorin krijues të këtë dërvishi. Dhe më ka ndihmu shumë. Dhe kur ke parasysh një gjeni, si që ishtë aji, ke edhe mundësin e referencës o drejt për drejt dhe ke mundësin drejt për drejt të ndërtosh edhe filtrat, të korrigjosh dhe të regulosh vete.